Kam në studio Josif Papagjoni, studius arti, veçanti I teatrit. Shumë faleminderit që jeni këtu. Faleminderit ju për ftesën. Ju shkënaqësisht dhe herë parë që vini. Dhe unë jam I nderuar, kam shumë respekt për ju. Ju falenderoj shumë, Por edhe unë, nuk është një shkëmbim më shumë të anë komplimenta që bëjë bëjë si rufjan televiziv, po jo... Jo, ma jo, ne jemi në tavolin, këshu, bisede intime, shëgjërore. Unë ju kam ndjekur, më më ka sjellë dhe një libër, Josif Papagjoni, Fjalla, Loja, Imazhi, është me shtime të publikuara ndërkohë, apo? Me shkrime të publikuara 15 vitet e fundit, sigurisht të selektuara për të krijuar ose për të gjetur atë pak ëmbëlsirë që mund të gjesh në një hapësirë të madhe, kupton? I dedikohen teatrit? Jo, i dedikohet përgjithsisht të arteve, ka dhe qasje estetike, por më së shumti, i dedikohet teatrit, letërsis, pikturës, edhe më pak pasaj koreografisë dhe në një degë tjetër arti kështu. Unë përflisja para i vush me Edmond Dragodin, edhe përflisim pak për dhunën në shoqërinë shqiptare, duke marrë shkasa nga gjëra që ndodhin në Kamës, një baba, 27 vjeçar, rrahur fëmijën e vet. Edhe po bonim, po përpiqeshim, si thua, të arrim në një konkluzion lidhur me evolucionin e dhunës, nëse ka më shumë dhunë sot, apo ka pas më shumë dhunë para 30 vitesh. Edhe Mondi tha që dhuna është shtuar sot, është shtuar shumë. Tani një diskutim du të bëj për letërsinë dhe për artin dhe për teatrin me ju. Vjallë, në këto fusha, ne kemi bërë për para, krasuar, duke gjenë se këtu janë 15 vjetë. Po. Krasuar me 15 vjetë më para? Shiko, kjo është një ide, paka shumë që ka lëvizur në trurin tim, në trurin me shumë kujtë, në gjithëve dhe të ju dhe gjithë ku shkuptonë. Unë kam paka shumë këti ide që nga pikpamja institucionale edhe të një përgjësie kryuse, do të thoshë, artistike, edhe të një pasionit, të një atmosfere, arti ka qenë më mirë, dje, edhe kishe më madhështi. Pasaj mund të vim në shpjegimet... Me dje që a keni brëshësh? Para 90-ës, apo jo, për këtë thatë. A keni brëshësh para 90-ës? Këtë thatë juve, apo jo. Ndërsa nga pikpamja pastaja e asaj që i ka munguar tërësisht totalisht artit, lirisë kryuse, asaj hapsiret domosdoshme që ti ullesht të shkruash dhe të thuash ato që do. Këtu pastaja ne kemi zhvillimet të më dha dhe unë gjykoj që edhe në arte ka zhvillime mjaft më dha. Për mendimin tim letërsia ka bërë një hap shumë të madhë për para, sepse e është më drejt për drejt e lidhur me egon, me personalitetin, me intimitetin, me atë që ka duhet të shpërfaqë shkrimtarin letrën e bardhë, dhe duke qenë I lirë, a I vetë vetiu, dhe e paraqet gjithë spektrin I liberor, letë themi të ndjenjeve, të mendimeve, të ideve dhe qasive ti. Dhe unë them se letërsia ka ecur para, për pos që ka përvecuar teknika ligjerimi të avancuara të shekullit 20, të cilat letësi Shqipe I qenë më huar, qyshë spaku në fund të shekullit 19, fillim të shekullit 20, kur filluan të spikasin gjithë të rrymat e ndryshme letërsi dhe në arte, dherit e postmodernizmat e sot, me dhe teknikat letrare të ligjërimit, narrativa, mënyra si konceptojët ka ecur këgjarë në shumë romane. Ka një ngasje të shumë kujtë për të bërë një krasime, me letërsi sot me letërsin para vitë në 10. Êshtë një rubikona I dhe shi. Për ju e një bidhën që sot është një letërsi më mirë sësa letërsi? Unë mendoj që sot është një letërsi më mirë. Në terma estetik? Në terma estetik në rëpar, po dhe në terma të realizimeve, të romaneve, të tërgimeve, të poezisë sidomos. Unë them se ka një vërshim shumë të bukur, poezia, po dhe romanet. Kemi ledzuar mjaftë romane dhe duke, se nuk duhet ta identifikojmë shpesh letërsin kadarea, a golli për shumë dhe atë arabi që kryo e o treshe, e famshme, edhe në disa të tjerë më pas. Por, nuk e di, fenomeni kadaresh, krejti veçantë dhe është vështirë dhe të interpretohet, se si harmonizohet dhe qëndronë letërsia e tiju për balë një diktaturë, për balë një qësësurët fort, dhe ajo se si rezistone, hecën dhe ka. Mirë po, mos harrojmë se dhe kjo, edhe këta dy autorë të mdhenjë të dritura gollit, kadreja I pari, sigurisht,
kanë pasur një farë kohë edhe pas viteve 90 dhe kanë shkruar jo pak, sidomos për mua drejtora Golli në poezi ka bër kapërcime shumë të dukshme. Qëse, gjithë, ndalim pak të kaderejë, sepse për kaderejë, për kaderejë dhe unë kam një lojë, pëton, në respekti të madhë, a ishe edukatori imi parë, pëton. Prej gjaketës ti që thoshim ne dolëm, ne gjithë, si që thoshe prej gjaketës Gogoli dolën shkrimtarët rusë. Ka njerë që edhe maskoni, edhe fshejën faktin, që edukatori tyre i parë ka që njësme në kaderejë, për mua, është e kotë, sepse në rëthanat e Shqipëria ishte mbyllur, a ishte i vetë mi zë, përdojnë që ishte i sofistikur. Adhe unë këtë mendim ka. Mi po të një pyrje është në mes të ati shkretimi, si ishte mundur lindje e këti fenomeni? Ky është një fenomen, për mendimin tim, paradoksal, i që ditëshëm që, mësë pari, në mendimin tim, them që, a i qysh në krye herë, 14-15 vjeç, kishe një tru letrar, që i nëmenduar letrarë, ishe i linur për letërsi, që me romanin e parë kupton dhe më pas, pasaj me poezi, bënde kompromis aqë sa i duhej, sigurisht kishtë dhe indoktrinim, nuk mund të përjashtohet, zdo kush në atë ko, kishtë dhe konsumim të utopive të kos, të iluzioneve që në të shpërndar një regjimi madhë, si që komunizmi ishe pushtoj gjysme botës, mos arrojmë Franca vajti 26% torezi pas luftës dytë botërore fituan, Italia ju e dini gati ishte për të fituar, dhe më hanë, ishte kjo utopi, kjo ndjenjë, kjo iluzion, sepse nuk ishte zbërthyër mirë stalinizmi, më vonë filloj të zbërthe dhe u pa trauma e madhe, këshu që kanë një pjesë të shfajsimit dhe shkrimtarët e asaj kohë, por pas taja, kur gjithka u be qartë, atëre këtu erdi në një zgrip për mendimin tim shkriptari madhë. Unë flasë për shkriptari madhë, si që është mandje Ismail Kadares. Atëra i për mendimin tim duhet të bënde një farë kompromise dhe arritit të bënde me dy mënyra për mua, po besoj edhe një pjesë madhe e mendimit kritikë është në përmjet metaforave, asoacioneve, alegorive, dhe në përmjet migrimit në subjekte historike të vjetra të Shqipëris mesjetare, trimërore, edhe të tjera, bashk me përzirjen aty të miteve të shumëta, të cilat vinin tu të pohuara në trajtat e mendimeve që kishin një petk universal, që iknin jashtë Shqipërisë. Dhe kjo është, besoj, bukuria dhe madhështia e letërsisë skadare. Po të shikosh gjithë romanet e ti, ata ikin nga Shqipëria, nuk janë vetëm në Shqipërië. Qëndrojnë, po dhe ikin tu tjesaj. Më më kërën dorë disa revisa nëntorit të viteve 50-jetë. Dhe aty kam parë, ato gjerë dhe parë që ka publikuar Ismail Kadereja. Dhe sigurisht e i ka qenë adoleshen atërë. Edhe vjetër e indoktrinimi, në të moment. Po, pa tjetër ose. Mirë po, vargu ati, kur ka bërë poezi, apo fraza ati. Êshtë i veçande. Fraza ati, duket që është një gjë që unë nuk e di nga ka dalë. Një tjetër stof. Duket një tradito, përdojnë që... Gjdo që linë, ka lidhë me i traditë. Po prandaj, unë jam e këtë mendim, do shta e mitisojmë, po unë jam e këtë mendim që në letërsi Shqipe, është kadreja, pasaj duhet numërosh, si thonë, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mund të vijë dritërojë dhe tjerë më pas. Është shumë e vështirë, ka një distancë shumë të madhe nga tjerët, dhe është e vërtet që ne jemi formatuar prej ti dhe kemi pasat të ozon, të domosdoshëm, në atë atmosferë të helmët që ishen përgjësin atë skematizm shkretues, në atë ligjërim letrar, që qarë do të thoshin mos i përmëndim me autore, me romanese. Ato janë për mendimit tim stoqje të një letërsie që kreu një mision dhe ajo është ashtë pjesë e asaj kujtese ati arkivi dhe nuk riciklojët do të. Më falë të të bëjë edhe një gjithë vogël, nuk po e përmënd personin. Erdi mua beti edhe më kërkoj një mendim për një dramë, e cila dikur në vitet 80 ka qenë shumë e sukseshme dhe hapte horizont. Mirë po, për t'i dhe një mendim, a fpet kjo dramë prapë? Nuk do thua që asë emrin e dramës? Jo, e them. E them emrin e është një dramë e dritëro a gollit. A për i thë dhe emrin, nuk e? E, është, a edhe mund t'a themi, e, nuk me vjen të dinjit, për një grua e ka, për një grua është një grua e cila e falë burin e vetë,
që bën një largim nga dashuria, ndahen, e falë, si të thuash, nga pikpamja e njeriut, sepse ajo është antare, po të themi e biros partisë rrethit, bëhet antare e biros partisë rrethit, dhe bën diferencimin e madhë që atëre nuk bëhet do të kulaj, se kur godit e një njeri në organet e larta partijake, gjithë një, aji do të përjashtoj me gjithë, kupton. E falë, por nuk e falë në pikpamje të intimitetit saj. Je i falur nga unë, si njeri shkencëtar, që prodhon e bën, por balad për një grua, se më erdhi titulli për një moment e harova, por nuk mund të të falë dot si njeri. Nuk mund të falë dot në atë shkelje të dignitetit të dashurisë që ti më bërë. Pra këtu ishte një veprim për mendimin tim për kohë, ishte jashtë skeme. Pra ndaj dhe drama më në fund, paka shumë si shenë ato linjat e priashtuan, ajo pati shumë sukses në Tiranë firë, por erdi momenti që, si që ndodhi edhe, mos të futemi në shumë në histori dhe me dramat të tjera dritërojt, dhe më dhenë që kaloi pasta në këtë dëshirë që ti ke për të artikuluar një ide njërzore, humane, dhe nga nga tjetër të vinë britmat e skemës që duhet futështu, mos shkelvija dhe bardha, nuk jemi regull tu. Vetëm se duke përështuar Ismailin dhe disa vende boshe, dhe pastaj agolin pjesat tjetër, jo, nuk, jo, dhe, shiko, edhe arabi në poezi është shimirë, nuk ka, pastaj, sigurisht, më pas. Mua më duke se selektimi i qifshatere është bërë mirë, në një farë sensi, edhe Jakov Zotën, sigurisht, kishte ato romanet e veta, po ja, po ta shikosh sot, do më ndjesh, do më thënë, unë i kisha atëre, kur ishim student dhe këshu i ledzonim gjitha, po të marsh, do më dhe në aty që në lullia e kripës, për shumë që është një roman voluminoz, shka shumë probleme, këton, sot të ta shikosh, edhe romanet të tjera tja, me priashtim të romanit famshëm, që Lumi Vdekur, që ka atë pjesën para filimin të revolucionit, edhe që mund të operonte me varfrinë e fshatarve, me beun, me atë paradigmën e beut qifligar, e beut turkoshak, e beut të hershëm. Lumi Vdekur, është një libër që mund lexohet sot në drejtë? Unë them se lexohet. Lumi Vdekur sigurisht duke bërë një kompromis. Do bësh një kompromis. Gjithnjë në gjithë letërsit, gjithnjë bëhet një kompromis. Pa golli lexohet sot? Duhet lexohet? Mund lexohet? Lexohet pjesërisht, për mendimin tim. Lexohet pjesërisht. Poezia shumë e bukur, sepse është njerëzore. Sa edhe romane, në zhjilua është i jashtë zakonshëm. Them para 90-të, se pasaj kapë, pasaj romane në arkën e djallit, a e ka tjera këtu. Kërë vje punën të selektimin, se ju thati një gjithë, selektimi ka qenë korekt, selektimi. Me është gjithë, edhe gjithë kritikës, edhe kritika komuniste, ka vequar... Po. Ka vequar, po. Ka vequar, po. Ka vequar, po. Edhe Arabin, këta tre. Duket pak e cuditshme, sepse diktatura ishte pak të kanjoze, ishte arbitrare, dhe përgjithsisht nuk është se... Nuk e ti, ndoshta është një gjë që nuk e menduar thellë, tani po mendoj për herë të parë, ndoshta ka qenë më meritokratike diktatura sa demokracia, në fakt, se kam ide, keni një thelluar të kaj gjë? Nuk besoj, do me thënë, unë thënë se këtu janë raporte shumë të ndërlikuara midis shkrimtari dhe tiranist, i themi, ose diktaturë, sistemit, skemave, klisheve që ka kjo loj letërsie, dhe më bugur se ka daregjë i ka shpeguar gjithon dhe i është vështirë dhe t'i shpeguar, zë më dhe nështë një, është ajo që u tha qysh në 91-shin e mbaj mëndë, kemi bërë një konferencë për letërsin, sa ishte hapur, kuptonë. Dhe tha ka daregjë, tha Aurel Plasari, e thonë, disa u artikulua atje, letërsia si e tilë. Qka do të thotë që letërsia ka liqësit e veta. Do më thënë, ti mund të futësh moral, mund të futësh ide të infiltruara nga një ideologi e caktuar, si që të të ne, që të gjitha ide të qenë të skema, klishet, njora. Por ama, letërsia duhet të eksistoj si e tilë, tjetë letërsi, tjetë letërsi, pra. Dhe në momenti që këj koncept hynë, atëre ti me të vërtetë shikon letërsin si krim të ri. Si krimtari, mirë filli që vjen nga i subjekt, që është krimtari. A i është e pa mundur të shpëtoj kozmosit ku jeton, human, politik, social, ideologik, estetik,
edhe parimeve të estetikës, së një estetikë të caktuar si shpëton dot. Por në fund fundit ai është vetvetja që shpërfaqet. Edhe kjo është gjë e bukur. Edhe sot lexoja diçka tani, Kasim Trebeshina, pse shkroi letërzi të bukur? Se ishte I lirë, se ishte në burg. Dhe shkruan edhe çat donte. Po ishte e bukur letërsia e Kasimit? Shikoj letërsia e Kasimit Trebeshin për mendimin tim ka qenë shumë e mirë. Kur e kemi parë ne në vitet 90 me modin Mon Valsenin e qenë këto të gjitha muzeet që kemi parë, të gjitha ato. Edhe unë të pak të ndoqja dhe drama dhe disa, se ka shumë drama, kështë një gjuhë moderne. Një gjuhë të mamë që ne nuk mund të amendonim dot, se si mund të shkruaj një drama t'ilë. Bëri eksperiment, Fadil Paçrami, diçka e mbytën komplet. Unë ja kam lezuar rrëth 50 drama, Fadil I duqishtë në burgë, se kam pas një raport si të shumë miqësor me familjen e ti, me të shoqen që ishim aty në fusharës bashkë, aji kur u burgos, mirë pa, jo, ishe prap një letërsi e asaj kohë, e atyre skemave, jo një letërsi e kohës. Unë nëmi kam letëzuar një dy libra ka Kasim Trebeshinës. Po, këj ke letëzuar. E kam letëzuar me pritë mëritë më dha, e kam letëzuar dhe biografinë e vetë, autobiografinë, edhe një roman, më kemaj më në titullin, një pjesë e trilogjie, nuk e di fliste. Kjo kënga shqiptare, e ishë romani. Edhe, mi po kam vërë e një gjë, stilin e kishe shumë të thjeshtë, e shëtë pëngarkuar, me gjua shqibe që I përdorte, nuk ishe një gjë sofistikuar, dhe unë jam I prirur në gjuë sofistikuar, sepse në letër si dhe një kjo. Po, sigurisht. E dyta vija re një njëri me një vizion, me një vizion të ngusht, a I femërën e përmën të rralë, edhe ishte, nuk e kishte si personaj. Ajo është dhe pjesa, do më thënë, se aji tani, duhet të kemi parasysh, ishe brënda në burga, aji më shumë ato janë pjese e atyre dëshpërimeve ti e fantazis, dhe sidomos, prandaj unë e qmoj në këtë mes, sepse nuk jam njohës I mirë, të themi, I Kasim Trebeshinës e letërsisë të ti, po kishte, ose soli, aji e kishte silë, pra ta leta qojnë fakt letrarë në të shqie, se ajo ishte e shkruar aty, po pasaj o publikua dhe, Ky është dallimi që në momentin që letërsia publikohet, bëhet komunikon me publiku, me lexuesin, bëhet letërsi, se ajo mund të rrihet vdekur atje, po se dim, ne se dinim atë kohë, prandaj ne nuk mund ta quajmë pjesë të letërsisë, të themi shqipe moderne të asaj kohë, sepse nuk di. Jo, ajo që lexova unë, ajo nuk ishte letërsi socrealiste, dhe ai këtu ka bërë diferencë me të tjerët. Nuk ishte socrealiste, ai ishte I lirë aty. Po. Mirë, po si autor nuk ishte autor që Tu ka, shiko, këto janë dhe shije, për mendimin tim janë shije të ndryshme, madje ka rritur derina dhe farë budallëku që o ka dereja, o ka sënë Trebeshina, dereja të mi ka rritur nga partizantë të ndryshme o ashtu o kështu. Për mendimin tim kështë një diskutimi mbyllur, një kapitulli mbyllur, ne shqyqyrë që pas kemi këtë fatë madhë që ka qenë, ka lindur një shkrimtari të tillë, një dimensionit të jashtëzakonshëm. Ne lexojmë dhe sot e kësaj dite romanet huaja qërat bukura, prapë, unë për vetë time jam një admirusi asaj letërsie, më ka ushqyër, më ka formatuar, edhe më ka dhenë mësim për legjirimin, mërë si mund të shkruet në fund fundit, edhe në qofë se do të shkruash diçka, shikon që është një distancë e madhe, një hapsirë e madhe, është vështirë të shkruash letërsit bukur, të bëshin nërgjeshëm që nuk shkruan dhe letërsit bukur, është vështirë shumë. Ne jemi në fundë bisedës, e unë do doja që të merja... Mbetam të letërsia, mbetim më erdi shumë këj se ka plot specialist të tjerë që mund të filisim për letërsin, po. Kjo është e bisedë e pare dhe ne lam të redhi në... Ato në mërdat rrugën spontane vetë. Pastaj do të juftoj edhe herë tjera për të... Me kënaqësi për teatrin një herë, me kënaqësi të marë. Për letërsin për sot, 2-3 minuta mund më thuash në një gjë për teatrin sot. Është në ditë të mira teatri, apo është në ditë zeza? Jo, në ditë shumë të vështira, në ditë këqia. Në ditë vështira, si do mos këto dy vitet e pandemisë, ju e kuptoni vetë që teatri është artë publik. Pandemija ka vlem të diskutimin për gjithë botën, ka penalizuar teatri. Prandaj, teatri stopohet, sepse është artë publik, në qofë se si vinë spektatori, që do bëjë teatri? U blokua dy vitet, ndërsa letërsia shkruaj, piktori pikturon, ka punë individuale, është më ndryshe. Deri dhe edhe kineasi për shumë mund të bëj film, ndërsa teatri ishe pa mundur, duhet këtë publiku në atje të marë frym me maskat gjithë. Po duke lërë me një pandemin, me fel, brënda botës teatri sot. Jo, unë gjikoj që teatri sot nuk është në nivellet e dëshiruar, nuk është, nuk e di, përpëllitet, përpichet gjë I gjuhë,
që të afroj publikun, por shpesh e shof që nga njëherë mbytët me lukën e vetë, ne shpesh bemi snob, marim shumë tekste që duke si kur janë të mrekullushme ose komunikojnë me publikun, por nuk komunikojnë kaq mirë. Dhe një nga sekretet e teatrit është që të komunikoj publiku me skenën. Po ndërprej ky komunikim, fol çfarë duash, shkruaj çfarë duash, thuaj çfarë duash, teatri mbaron. Nuk është një teatr që bëhet në Kinë, në Japoni, në Singapur, të themi jo. Me teatrin evropian ose amerikan ose tjera e tjera, se kjo është po dramat nga autor lokal, nga autorët tan, me fjalë janë të nivelit që mund të merren edhe mund të inskenohen. Po Stefan Çapaliku ai ka një gjë shumë të mirë tash se i inskenon vet dramat e veta, është bërë regjisor autor, si më thënë, dhe ai skenarist nga pak dramaturgë që kemi, është ky Stefani. Po Stefani, Ferdinand Hysi edhe Haçif Mulliqi në Kosovë, këta janë si tre dramaturgët një çik më prodhus, po dhe me teknika në qikë më të kohës, këshu, më të avancuar duken. Ka dhe të tjerë, sigurisht, unë të flasë. Teatri Prishtinës është me mishë e Tiranës, apo është e kundërta? Unë mendoj se Teatri Prishtinës është më modern, në gjunë teatrore. Unë kam pas rasit të ndjek shumë herë, po jo se është masiv arritja, cilësia. Po në gjuhën teatrore, ata komunikimet me jashtë, me regjitë, se regjia është themeli i teatrit, qoftë një regjisor është i mirë, sjell gjuhë të kohës moderne, është gjë e madhe. Ndërsa në Shqipëri, ne, Altin Basha, shumë regjisor, shumë i mirë, Ervin Quli, Mehmet Xhelili, që janë regjisor që sjellin gjuhë regjisoriale, në qikë të kohës, dhe kërkohet me dojë mos një regji që nuk e di, nuk funksionon dhe aqë mirë. Nuk funksionon për mendimin tim dhe unë gjikoj që teatri ka probleme, por ndoshta edhe koha shëron shumë gjëra. Edhe krijimi atmosferës kulturore, edhe krijimi një paqe sociale, edhe sallat e teatrit që mungojnë, se një sallë është dhe mbushet plot, ju bët shfaqjen tuaj edhe performimin tuaj, e petë si vinë njerëzit, gjithë, duan të shikojnë njerëzit, nuk do pinë vetëm birra edhe nuk do rinë gjithë ditën në kafe. Duhet të konsumoj dhe në qikartë. Kupton, dhe me të vërtet, teatri është një nga fenomenon e jashtëzakonshme të ndikimit, të impaktit me publikun e gjërë. Ja ka dhënë vetë, ja ka dhënë Zoti. Ne, sa po e filluam diskutimin me teatrin, do të avijojmë, do të bëjmë një follow-up në një javë të ardhshme. Rosh. Ja, do të ftoj shumë shpejt. Faleminderit shumë, i gatshëm për teatrin të klasim, sigurisht. Me sens, gjithnjë pozitiv, nga natyra jam qikë pozitiv. Po, kjo duket, kështë evidente. Ishte shumë kënaqësi që ju bëta këtu. Faleminderit që më ftuat dhe ju uroj gjithë mirat në emisionin e sa po nisur, apo jo? Jo, kam disa muaj. Po prapë sa po nisur që, dirisht, kam disa muaj. Okej. Faleminderit. Faleminderit ju. Kjo ishte biseda që unë patëm me Josif Papagjoni, është biseda fundit për sonte, unë kam pasë të ftuar gjithashtu dhe Ap Kolle, me cilën bëraj bisedë politike, folën për atë që po ndodhë në partinë demokratike, pas të kam pasë një bisedë me psikologun Edmond Dragoti, folën pak për, nuk e di, për ngjarën e dhunshme që ka ndodhë në Kamës, për morën shkas nga jo edhe për të shtirë diskutimin në përgjësim bidh dhunën që ushtrojët në shogjerin shqiptare. Ky pra është fundi i programit Arnautistan për sonte, bashkë do shifemi ditën e premte në orë 21:00, se gjithmonë deri atëherë tung.